Mirëmbrëma të nderuar teleshikues. Unë ju përshëndes me emisionin IPI, sigur çdo javë. Ju uroj një ku të shkurt edhe të bukur në emision. Sonte e kom të ftuar një burr me një histori shumë interesante. Fatmir Dragusha, mirë se erdhe. Mirë se u gjeta, faleminderit për ftesën. Ska gjum, hiq me gjithë qef. Kalzona pak, kush je ti? Ashtë që shtetë, jam Fatmir Dragusha, kam lindë në një fshat të komunës të Prishtinës, kjo rruga që qënë për Podujev dhe Nish për pjetë. Ku aty të gjamia, të shkolla? Logja e pari, thujmë. Logja e pari? Logja e pari Prugocit. Qështë e po emnin? Prugoc. Prugoc, ok. Është një 8 km pej qytetit Prishtinës. E, po s'ke nga të shërin e malë. Po. E atë e kam kry shkollën fillore 8 vjeqë në fshatë. Tani 4 vjetë i kam kry shkollë të mesme në qytetë në Prishtinë. Tani atëherë, si kohë e Jugoslavisë, kur isha në klasën e 8, deshta me shku në shkollë ushtarake në Jugoslavisë atëherë, po baba më bindi, tha, mos shka, tha, lejës. Ku o kune jo shkolla? Në Kosovë? Ajo u kanë, o dashtë, spari më regjistru, pas taj ku të qojnë, dikon, Beograd, Zagreb, apo dikon tjetë, ndoj qender ushtarake, dikon. Po, baba më bindi, mos me shku, edhe e ndërprejva atë procedurën e dokumenteve dhe nuk shkova. Të të tani, shkova në shkollën e mesme, Prishtinë, kur duhej me dalë në vitin e 4 në mërthirja për ushtarë, se unë kesh në vitin e 3 kesh në kontrol ushtarak në Nish atëherë të Serbisë, e një vit ma vonë mërthirja për ushtarë ishte sitatë shumë e ranë, ishte... Qëvar viti? Qëvar viti u ku? 1991, kur e rëthirja. Dhe të të kishte fillu lufta në Sloveni pak një dhe ditë, në Kroaci kishte fillu, dhe... Po, unë doj me dalë në vitin e 4 dhe mora një vërtetën për shkollës për me shty edhe një vetë. Dhe vitin e 4 e kam pas marrë që thejshëm e provime private. I kam pas pësu lëndë, i kam pas dhënë dhe kam pas hynë provime kështu veç e veç. Pa shku i regullë në vitin e 4. Tani dikur vonë, në fund të 1996, shkova në Gjermoni në si azil kërkus atëherë, ndajta një gati 4 vite, u këtheva në 2000, një një vit e gjysë nëjta në Kosovë, prap dola në Gjermoni, në 2002, në pranverë 2002. Erdha në Zvicër edhe që? Po, do të thotë në 2005 ka marrë në Zvicër. Edhe e pashun e si në prill e ki ditëlindjen. Po, e kam pas... Për hajrë. Hajrë pas falindje. E ki pas për ditëlindjen e se pak ditë kali unë, po, i rëdhe në televizion. E, po, 50 vjetë, gjysëm shekulli që... Ue, a e festove? Po, e festova me do shok, këjshia të edhe shok, pa një edhe me grue, me qik e festova atë ditën bashkë me 5 prillë. A me shok pak ma heret, e festu më këndu më bashke, pinu më pak. Spon ma heret, zdip se thujnë njerës. Po shkaku që shoshnija krejt ishin në përpuna, në përnu, këmu ishin me anë të martën me 5 prill, dhe ata erdhen të shtunën, sa ke atë. Tetë vegjarën edhe gjimnazin e ke kryje në Kosovë. Po. Se nuk vazhdove ma shumë në Kosovë? Ishte shumë vështirë, ishte... Gjendje eran ekonomike, shumë ishte babën e largun për punë, atëherë, dhe gjithë shka shkonë të poshtë, kështu ishte. Se e largun për punë, a ka pas në i punë shtetit? Po, punë shtetit, ka punu në atë firmen e njoftën që konë në ishë Jugoslavije, Rami Sadiku, konë si kranist ka punu, edhe i largun atë ko për punë, pas të i mas disa vite i morën prapë. Mi po, momenti kur unë isha në shkollë dhe duhi me shku, atër ishte krizë shumë e ranë ekonomike në Kosovë. Po, edhe e leti shkollën. E la shkollën,
Mas pak vite fillova një, një firmë që shite materiali ndërtimor, atë kam punu deri kur kam ardhë për Gjermani, deri 96. Mm-hmm. Pse erdhe në Gjermani? Pse dole jashtë? Po erdha se, thash në cilësinë e azilit, erdha dhe gjithçka ishte, gjithçka u shkon të poshtë, gjithçka, mm-hmm. edhe firma ku unë punoja na selektant, masanej, dimnit s'kishte pun, pak e mm-hmm. heqe, kështu, gjithçka e arturën. Sa vjetë i ki pas kur i ardhë në Gjermani? 24. Vjetëm i ardhë? Vetëm, po. Edhe unë jem pak, që me thonë, nuk jem bashkë si shumica e shqiptarëve të Kosovës, unë jem rritë si vetëm ideal, kështu. Motra ki? Motra katra, dhe të vlezrit gjithu organizëshin. Po. Të trejnë dimo ishin i tjetëri të organizëshin, e unë isha pak si i vetëmum, edhe baba nuk kishte asi marakli që thojnë të nënë Kosovë për organizim, diçka, s'interesohi shumë, kështu që me thonë, isha i vetëm, me gjithë ndime në tafërën, dhe thotë, isha njeri bukur i vetëm, kështu. Mm-hmm. Ani si i vogël me katër motra. Ue. A ty pëshim mi kryje, po? A jo, ja kam kalu mirë shumë kam respektu. I përshëndes. Faleminderit. Se pa ka i gore. Po, mirë. Po, është ma fështirë. Ani djallë hastrejti pritet shumë për djallit hastrejtit. A kanë pritë shumë për të e prindë? Po, prindë i gjithë pretë, tash... Po, petë në atë ku, djali astreti të kundi shka, edhe sot është, po... U dok, një në nëmë pak si dopsi, një në nëmë pak dhe me krespekti, dhe nëmë edhe dopsi ja u konë, se je kanë një vetë mundë, diqysh. Se përmën... Se masi jemi në mision për integrim, kështu, të të me krasu me mentalitetin Gjermanë në Zvicranë, këtu si intereson forë, të suje se se cili është vetën. Po. Bënd të të më djetë dhe është vetën nga vlaun, nga motrën, nga... Po, po. Ta mon puna. Na, tregon pak pse e zgjidhe Gjermaninë, atër në notë e gjoshtën. E Gjermaninë, po, unë dhe isha, thonë drejten, e kam një kusherin nga familja në angës, kështu, deshta me shku në Francë. Një po, burri motrës që më dihmëj me dalë sparin Gjermaninë, më bindi, tha, Franca është, tha, ka kriza, Franca, kështu, tha, edhe motrën e ki këtu në Bremen atje, tha, na luktu, ma mirë në Gjermaninë, më bindi a në Gjermaninë, edhe mirë, sot thëmë mamje që jëmë kitë Evropën Germanike, që thëmë Zvicrën Gjermane dhe në Gjermani që kam pasë. Sot jëmë i bindën që është ma mirë. Okej, po sa në ejte në Gjermani? Po njerë 3 vjetë në nënmuj, njerë 2 vjetë e gjysë, dikon 6 vjetë e gjysë, mi të buë. A, tu ka refuzue azili e u këtëjve? Po, s'pari heru refuzu, këtheva në lëtën, thënë, kush pëtën frajvillik, më këthin, u registrova edhe në ashtu si frajvillik. Ah, okej. Ta një zyti herë erda, dhe kur unë ka marrë këtë të ish gruja, ma s'pari në Zvicër, se s'patën fatë një 3 vjetë jetum këtë, pasaj u shkurorzum, ma di edhe ishte aje farë, thëmë shpesh, Zvicëra mund ka toleru shumë. Se a ki bo në i dëllavirë? Jo, me të vërti, dëllavirë hiqë, po... Që po kalëzo? Po si pas... Do të me kalëzo drejtë. Jo, si pas ligjit ti duheshe me kanë me një partner 5 vite i martu. Po. A une e vetë që i kësha bo 3 vite e pak, kur vendosa mës me jetu më. Po ti s'ki pas e ki pas pasushën e Serbis? Atëherë, jo, atëherë kam pas unë me këtë Kosovës. Po. Po. Edhe i rrëdhe në zhitë, a, gruja ti pas ka bolje, nëjse ka të ashtë. Po, nëjse u presh a i plani, u presh krejt, unë dashke më nda, bilin pun, i tregova një kolege që ishte, që punoj kemi mua të, tash kështë shumë e mëndshme, tash jo shumë e mëndshme, po 100% që unë zicërën dhe të me lëshu, tash të, po shkururëzohë, na, e jo sa pse, tash, tash se kështu, tash po shkururëzohë, na dhe ligji e parashe kështu. Aja, thasë, banë, thasë, nëse dënë ti vetë.
Dhe unë zdesha shumë ligje, me dëvërtej, shumë. Edhe ajo ka thirë disa berater, kostin lose berater, ka thirë 2 a 3, qyshër situata, ka kanë thonë, nuk do më thonë që do të më këthimi njëherë. Varët së është integrum, varët. Edhe ajo kolegja tha, ti tha, gjermonishtën e fletë shumë mirë, edhe pse së është e vërtet që e fletë mirë, po ajo tha, ta e fletë shumë mirë, edhe tani, e kam qunë i letën të kantoni, atje, masi ma kanë qua ata mu, që tash i shkururzun, përgjegjën që të një listë pytje ka qenë, sa je integrum, që ka kje bërë, edhe ja kam qunë përgjegjit, unë, me thonë drejten, s'kan kërku asë shtraf registrë, asë betraj bëngësantë, s'kan kërku kërgjë, me qatë përgjegje që unë ja kam qunë, më është vazhdu. Pas ke kalu. Më është vazhdu, do më për herën e 4, tani për herën e 5, të kështu s'kan pas kërgjë. Qështë për herën e 4 të 5? Atëherë o dashke, dhe më problemi për gjatë shkururzimit, ishte herë e 4 që unë duhi të vazhdoja. Bo. I që është ka ndryshu për jetë heshet. Shbo ma fështirë a ma letë? Ma fështirë. A ma fështirë të ashtë? Ma fështirë, shumë. Na kalëzën pak dalimin Gjermani-Zvicër? Gjermani-Zvicër, po, tash në aspektin e klimës, si natyrë, unë jëmë shumë i lumë të në që jetoj në Zvicër. Ku kam jetu unë në Kiel, Shlesvig-Holstein, është atje në kufi me Danimarkën, për një Hamburg, atje është. Atje ka pasë vazhdimisht reshje të shijut, vazhdimisht ftoft, e kështu, i le thëmë në yjtë, natën, kërës më ishëm një pa, në Gjermani, është e pa mund. E këtë Zvicra, Shvajcër Mitteland, është si Kosova, është. E këtu ishe edhe yjet natën, për që ata na shqiptarë ndihemi mirë në Zvicër. Pasta ishe edhe kjo diversiteti gjuhësore, diversiteti religiozë, ka shumë diversitete Zvicra, që... A Gjermania gjysa e përpjetjen, që thujnë hokdojq, mirë ishte dhe atje, se atje formova shoqëri, shoke, shoqë që kishëm tafërm, në kam dëgëm 2-13 tafërm, ku shërin një atje, halo kam kontakte, shkoj atje. E këtu në Zvicër, a ki tafër? Këtu s'kam, fatë kësi, këtu e kam veç një kushërit generate strejt, brezit strejt, me të shihemi kështu ka herë, se tjerë nuk kam. E sot që shfull, se ti mas pare hochdojq kimsu, a full shvicërdojq, a full hochdojq? Sot hochdojq, veç hochdojq full, veç përshëndetit i bëj, si gryci, mitenant, në shdo, ade. Jo, besan kanë të mbenë thojnë kryesëk. Po, pak ma... Jo, kryeci. Edhe pak ma fështirë. Me kohë kuptoj, shumë ma mire kuptoj, ama me folë nuk më i hala. So interesant. So interesant. Se dhe edhe në Gjermani, gjuhën e kam su ma shumë prej ledzimit se sa prej kontakteve. Edhe në Zvicër, kam pak kontakte me vendasë, kështu. Ledzaj ma shumë dhe jem me gjuhë qatë raporti. E përsi po lidzën në gjermanisht? Po, 80% gjermanisht. 20% shqipe, serbokratisht e anglisht. Qy, pëdin... Amo këto i ledzaj veç diqka, përshamë se unë ledzaj enciklopedi, kësi harta e veç, se nuk e një anglishtën kështë mirë, pak e një. Serbokratisht e një bukur mirë. Po, dufë me mësu atër? Në shkollë? A, e këni mësu? Nuk ko dash, po... Se di as vetë që kemi mësu. Kemi pas një landë serbokratisht, pe klasës 4 të shkollës filore, tani edhe në shkollë të mesme. Po. Ti, që shka vazhdu të në që, ti i erdhe të ishgruja në Zvicër, unë u shkonërizove, të një që shvazhdoj? Po vazhdoj me punë, vazhdoj me shtu punu, unë joftova me gruën tash që kemi një qikë, Ti u martove, u martove, po ti katër motra, ti duesh më ditë që shmu silë me gramëra. S'kam ditë. S'kam ditë, nështëta halos po di, po... Fati. Qëta shishola është fati. O, po edhe qështojnë në Kosovë, qështë i prish, paka. Edhe fatit. Ani mësëm shti me folë se thojnë edhe e trejta vërteta, ku. Zdijet, ja isha Allah. Jo, ku të shkonorizohet një herë pritanë në apet. Ty herë balë, është bilë.
Bile ta është pleçnia, është hala ma vështirë. Qua pleçnia, bre, 52 vjetë, ej, ka dole. Ka dole se pjesa dytë e jetës, jo pleçnia. Një histori numrohen kohët me halbe jarë hundër, gjysëm sheku, ja. Të me thonë, në i pas 95 vjetë atërë. Ja, ti më nëshë më livdu, hala. Ku, ja, edhe 5 vjetë, metën shumë pak. Ti, në full pak për hobituame, shka mirësh, se në ki pru edhe gitarën këtu, shka mirësh. So, në merëna me muzikë, nuk jem muzikant tipik, kështu, bile zanin se kam të mirë, gati heqë, dhe amë instrumentet i du, shtu pej veçlis i du. Baba është merë me folklor, kështu me, që thujmë na muzikë kreshnike, i kam dimu edhe në koqë shkurt, ta një migja e blejti gitarën për veti, edhe në shumë kësha qef gitarë, dhe migja e po, kure po mas disa vjetë që s'po mësohet, më tha merët, i tha, se unë s'po mu i më mësu merët, i. E mora u gëzova shumë në atëko, isha në klasë 7-8 atëherë. Edhe fillova, një kod gate ka makurdu gabimesh, zdesha, tani unë jeftova me disa në qytetit, ato qytetarët ishin ma për para pa në kitë aspekt. I mësova shtojnë që shakordohet, pak akordet të atëhershit, dhe në qysh lidhen akordet e qysh. Po. Edhe vazhdova kështu në njërë hobi, kam ra gitarës për disa grupe, si në Kosovë, si në Gjermani, për mi për cilë me gitarë. Jo, diqka të rëndësishme, po veç sa për mi për cilë. Si hobi? Po, si hobi, shtonë drejten edhe kam fitu, shtunë. Edhe kam fitu, edhe në Kosovë, edhe me thonë pak diqka. Ma një mi e shumë. Sa për pare gjepit, sa këkeltë, që shtojmë na s'ka në Kosovë për fatë keqa, sa këkeltë. Sa këllë, për pare të gjepit kishe. Po, ashtu thuhet, po. Ashtu thuhet shi? Për cigare thuhet, për cigare. Ta më në puna. E ki marë gitarën, në këna në i kohë? Po, që do një që... Ti the hohtë që pëdin, këna e një gjemanisht. Okej, njërë. Urna. Qështë tash nuk jem, nuk kam zanin e mirë, nuk jem i mirë, kështu, po... është M.M. Westernhagen, Marius Müller Westernhagen, edhe konga ka pak të bëj me këthimin vendlindje, në Heimatsland, so. Ich bin wieder hier in meinen Revier, wann nie wirklich weg, hab mich nur versteckt. Ah, heute. Ich hab dich wirklich lieb, wenn es so etwas gibt. Ich hab dich wirklich lieb in meinen Träumen. Ich find dich wunderschön, zu schön um zu verstehen. Ich find dich wunderschön in meinen Träumen. Ich bin wieder hier in meinem Revier, war nie wirklich weg. Hab mich nur versteckt. Ich rieche den Dreck. Ich atme tief ein. Und dann bin ich mir sicher, wieder zu Hause zu sein. Ich hab dich wirklich lieb, auch wenn ich dir nie schrieb und dich verleugnet hab
in meinen Träumen, wenn du vergessen kannst, alles vergessen kannst, dann schenk mir diese Tanz, ich will nicht versäumen. Ich bin wieder hier, in meinem Revier, war nie wirklich weg, hab mich nur versteckt. Ich rieche den Dreck, ich atme tief ein, und dann bin ich mir sicher, wieder zu Hause zu sein. Ich bin wieder da, immer noch ein Star, noch immer ein Held, und kein Geld der Welt war nie wirklich weg, hab mich nur versteckt, und eine ist sicher, ich geh nie wieder weg. Unë që të kong e njofta. Faleminderit. Bravo. Faleminderit. Shumë, shumë bukur. Ja, ti si hobi, po di ke mirë. Nëse me knu, jo, po. Me mshu, po. Po, po. Po, unë pëlqej, faleminderit. Faleminderit edhe ju. Harova me thonë, me dvjetë diçka. Ti u martove për herën e dytë. A u martova pet me shqiptare? Shqiptare, po. Shqiptare dhe Macedonisë, e Kumanovës. Po, shqiptarja parë nuk buni, ta shë dyta... Shqiptarja Kosovës, nëse ishte e mirë, ajo mirë, po na nuk bënëm, se ajo ishte gru e mirë, ishte, po, neve nuk nashkaj. Shqiptari rinë të shqiptari. Fëmija ki, e ki një qikë, po. Po, një qikë, qëta shi bëdhët vjetë me 20 prill, po. Që dhe kjo në prill? Prill, si bëdhët. O, për herë. E ki qatë qikë me ngrune parë s'ki fëmi? Jo, s'kam. Okej. Po, kaluim pak të jeta që tash këtu. Jetën në Zvicër, me shka mirësh? Kemi në ije me hobi të lifore paske? Po, kam kry një shkollë. Ajtë genas ishe fakt certifikat në Olten, 2 vjeqarë, kështu. Për anlagën fyrër. Që shi bjen kjo shqip? Anlagën, u dheqë si maqinave të prodhuse. Okej. Ata e kam kry, jem të punu, 5 e kam orë në Zvicër në një firmë të prodhimit mishit. S'na prune do mish me veti? Po, dasht, po, po. Prej një korriku tash vazhdojte një tjetër firmë, prodhimit hekurit, këtë në kanton Solothurn. Gerlafinger, hekurit, riciklimi hekrit. I mishit në hekër? Po. Okej. Riciklimi të hekrit? Hekrit, shtalë Gerlafingen, është ofër ju. So interesant. A ki mujtë parë në kalzove pak që shke ndryshimi Gjermanisë me Zvicër? A ki mujtë mu pështatë ku jartë në Zvicër? Po, mirë, mirë, është, mu më ka pëlqyë, fillimi ka qenë pak i frekë, shumë pak i, se lash kusherej të shokë, të shëqenin lash atje ishte, me dëvërtejtë fështirë, pasaj edhe gazetat, kur i përcelësha, gazetat dërshpigele, këtë Gjermanisë, televizionin, veç Gjermanisë përcelësha, tu e se jetëja, jetëja në Zvicë, po këtë me një paralele, një jetë paralele si në Gjermani, kështë telefonatat i kështë shpeshta me Gjermani, me shokë, kështë. Tash me ko po, tash jëmë adaptu, jëmë e kuptoj Shvicër dyqë, bukë mirë, po... Sa vjetë i bune që tash në Zvicë? 17. Paske po balë. Paske po së dush? 2005. Po, po. Po ti ma përzive herë në Gjermani, o këtheve, shkova, petë të irë dhe në Zvicër, ki hec ti u... Mrena Gjermani se kam bo një pauzë një vit e gjithë në Kosovë, menjëherë mas luftës, dhe të vitin 2001, kështu. Po, në Zvicër ku jartë, a ki najtë njëjtën rëthin
kanton, kjecë edhe në Zvicër, që shtu si Kosovë, Gjermania, petë Gjermania, Zvicër. Në kanton Berni, më konë vazhdimisht, në fillim kam banu unë ja 3 vjetë e gjysë në Langenthal, pastaj kam dalë në Hudville. Okej. Do me thonë, ti, a e ki marrë në shtetësin që tash? Jo, tash kemi bo lutje. Tash, bile ajo punëtorja në Gemendje që është atë në Hudville, ka bo me dhonë telefonata, e-mails, hajde Dragusha, hajde ma shpejt, hajde prut, është shumë njeri mirë, është me të vërtet. Po, në përkatun e është interesant. U kujdesa ja ma shumë se na, tash është në procedurë, kam e shku procedurë pe komunës, të Hudvillit, kanton, pe kantonit në bëndë. Amo shumë njeri mirë, shumë ka bo përpjekje për neve. E ki me bo, tash mu shumë interesant që kjo, kom në një si bojnë si test, me geografie, politike, a kene i se ki me bo? Unë se kam bo, shkaku që kam kry shkollën 2 vjeqare në lëten, e gruja e ka bo ato, e ka bo 5 dit në Burgdorf. 5 dit? Einbürgerung test është. E ka bo gruja, e ka kalu mirë, dhe të ato. Okej. A për neve që kemi një shkollë të kryjme, këtë së është e nevojshme. Qa është të kryjme një shkollë edhe e keni rrugën qilë. 5 dit? Po 5 dit ka 2 orë ka qenë. Aha, okej. Për gjithë dit ka një orë, dhe të 5 javë ka gjithë, gjithë të martë. Aha, okej. E mirë, shumë, jo, ma si pas ka kalu mirë. Kjo, a o rritë këtu? Jo. Në Macedoni? Jo, ka orë, ma si jemi martu, ka orë të, do të thotë ka orë të unë. A, që ti një herë i orë, ti ka bo letrë ty, ti kushtë në qëtja. Pa, që shto është zanafila e kejtë shqiptarisë, është të nëzitë. A një mirë shumë. Jo, ma për një një tjetëri duhet minimuhe. A ngon muzik? A veç bon muzik? Jo, ngoj shumë muzik. Në auto, gjithë kënë ngoj muzik. Gjithë të herë, muzik. Unë jëmë rritë me kitë rock muzikën e botës, shtu me atë grupet e vjetër. Nëse unë nështë ta bash i vjetër si jam në kitë kuptimin, atë grupet e viteve të nëdhejta, Metallica, R.E.M., Genesis, që jenë kanë këtu farë grupë, ti kam përcilë shumë me dështirë. Ndë me thoni, ki përcilë ma shumë këta shka jonë kërën e për kejtë botë? Po, edhe të Kosovës e tishë Jugoslavis, Serbe Kroate që jenë kanë të Kosovës i kam përcilë. Atë rock bandet e vjetë. O, ta Elita 5 e këtu. Po, po që ashtë. Minatori, Gjurmet. O, i ka Minatori, ka të kumë të mirë. 403. Po. Jeta private jutja, dhe ti jeton me grue, me qik, grujat ponën? Po ka ponu vazhdimisht, një vit masi ka lindë qika, ka ponu deri në mujin shkort këti viti, po tani nuk pat pun e largun, shko ku je, që s'pat pun, më të është në kërkim një pun e tjetër. Sa ju ka pengue që kjo kuha koronës? Tash, po kalzaj përshiku se të në Zvicër ka kaluë, nëjse ka kaluë, koronas ka kaluë, po masat në i kanë hek. Po, unë jem shumë i lumëtën edhe në Facebook e këmë bo një paracitje që jem gëzu që ju heken masat, se unë si kam besu kësaj farën. Na nuk jemi, asë nuk jemi vaksinu me gruën, asë të parën, asë dytën, asë këtë qësë kemi marë vaksinës. Unë regullavi ju kom përmbajtë, me maske, me dezinfektime, me kështu, më si kam besu korë. Po, duke me vendosë gjithë kush për vjeti, qësh me i bohe, qësh me jetu. Qësh ki ullëtu, më si nuk ki pas vakcina, me test të në herët? Me test, po, do të 2021 me test, në 2020 si mi kanë heqë, do të në Kosovë, qështu. Shtë njërë, vëlla. Si vjetë vire, sa keni me shku? Po, si vjetë të prish plani, pak që unë e kam punën e rejta, shumë dhëtë me shku pak para këtyne, gruje që i ka shkojnë kër e kemi të planifikun, unë dhëtë pak maherët, se punën e rejta, shumë dhëtë...
Së mund është me dalë fill, normal, normal. A, ki edhe ndonjë hobi tjetër? Po, unë vizatoj me dëshirë, vizatoj pikturoj, lexoj bukur shumë, sa kam kohë, tash një punëtor që punon dikon, sa ka kohë me punën, lexoj gjysore, 50 minuta, një orë, normal, qysh, normal. Piktura kështu, që shtuat me paramendua? Jo, jam i pa disciplinu, jam pikturoj, vizatoj i hupi, pikturoj i hupi, se e prishi, filloj diçka me nëreq, filloj edhe me muzikë që aty i këm punë, do më thonë, e bëj një tekst, filloj me korrigju, dhe i prishe tani e gjurë. A, ti tekstet i shkru në dhe vetë? Po kam shkru bukur shumë, po nuk kam disciplinë për me përfundu, përsa ta nuk... Nuk ka mujtë kështë e më. Po, hobi që ashtu, veç për qef. Veç për qef, ashtu. Normal, normal. Sa je i lidhun me që u pështjela, si the ti pare, u pështjela guja. The ti s'kom pa asë të një gabim, u pështjela ka njëherë guja. Kjo është pështjela në njerëzore që përbëtës. Sa je i lidhun me vendlindje të ashtë amet vit, e atë merë mali për atje? Thonë drejten se cilin herë ma pak, se di, bile e kam vrejt një fenomen, kur shkoj e kam shpin tema të, kur shkoj shtrihna në dhomë, thëmë të sa djem i lodhun të të më shku më shtri, për këtë dhomën këtu në Hudvillë. E thëmë, a, larkë, ta shumë djenë menë. E vrejt që se cilin herë... ku jetën 19 mujë ose ma shumë, që ato është vendlindja i veni jëtë. Po, shpinë tonë e paske, kone ki jetë familjes? Pa të nana është, nana është të jetu pa jetën të motrat, ma shumë herë të aja, se është bukur në mosh pak së mutë, kështu e shpia të është thuje se e mshelën. E baba? Baba ka vdekë në vitin e kalumë. Shala në gjenet. Falimin derit. A shkon të është dhe më pak të mërmali? Sa shkon kua, aqë më shumë shkon kua? A shkon vazhdimisht në Kosovë? A thue, a si vjetë përshkaj, që po të june? Ta është më, nej, se dy vjetë jënë ku në korona, s'ke mujtë, ku me shku, njëherë, pak të njëherë shkoj. Edhe mu mjaftan i takoj njerëzit e mi, kusherejt, shokt, kështu i takoj, për mu mjafton, që gruja ka qef ma shpesh me shku, thët, ja, po duhe dhe i herë, ja, po duhe dhe i herë, kështu. Êshtë interesant. Për mu mjafton një tri javë, mi kalu, dy javë, gjithë, tri, mjafton. Shumë interesant në gratë, të na hjetë në ngrejhe ma shumë me shku, zdi pse, edhe une. Në kalëzën një, një dishkat ka ndollë si duka pështilë rruga në Gjermania tërë, se unë pësëj si okun shumë afshtirë edhe si ki pas thetë familjes ki pas edhe ki kriju një rrëth shoqnije. Po, në ashtë të gjungën se ki ditë në fillim në i dishkan shkaj ma në mend. Po, është, ka gjana, me të vërtet, ka kur theti dalimin mes Gjermanisë dhe Zvicrës, dhe ishë me dëvërtet një fasnacht, ishë një fest, një qytet, një fshat për të Hudvillit atje, se Gjermant janë na Kosovartin tahmaqar, numërojnë centët, numërojnë një ma, a të Zvistrante të kam vrejt që janë ma të lirë, kështu, për kaparët e japin pak ma që lirë, ma nuk numërojnë cikrimit, kështu. Kishte dalë një burë me gruë edhe dy fmi edhe para ati monitorit të biletava të. Thështë ishte fshati Vili Sau, ata dëshin për Volhuzen me shku. Ta Volhuzen e shtypi tastaturën për Hudvillaj edhe i dul bileta. Edhe unë isha mas tyne, thështë zotri, thështë e shtype gabimisht, thështë. Thështë mi po që më shkonë, parja e jote, thash, ama murë të paguj, po tha mere bilet. Thash, që pare që? Tha jo, tha, kam dalë mu knaqë, tha. Ato e vrejta që, se si në herë që Zvistrant janë ma të lirë, pak, ma zytë ojra për. Liftona pak, ha, që ashtu se, që spikturit. Pak a i gore. Po është, ka të bëj me këtë emisionin,
Kjetë lidhja me integrim, me ndalimin mes popujve, se unë etnografi lexoj bukur shumë, ndalimin mes gjuhëve, mes popujve, mes kulturave. Ani, qysh në ka dalë njeve zvecran, bre, a e ki zbulu halë, qysh në ka dalë që kjoj dialekt si... Shumë interesant, është kam bo përpjekje, po, se këtu ka jetu populli keltik, këta helvetet keltik kanë jetu mas pari, tani një piesë kanë ikë pe i germanikve, që kanë orë pe i alemanve, një piesë blethuat që kanë shku në Turqinë e sotme, të helvetvike, e një piesë kanë orë. Edhe përpjekja janë për me pasë cilat elemente keltike sot jenë të zvicrantë, dhe cilat po është... Për gjumë, po thu. Për gjumë, edhe për kulturë, po edhe për pamja antropologi, kështu. Po është... Ka diçka, po nuk është... është e pas bolume, diqysh, është e fështirë. O shumë interesant, kjo gjumë e Zvicrës, si nuk po kem asë shkrim, s'kem gjuhë letrare. Po, e vërtet, nuk ka një gjuhë zyrtare, kështë të gjimë. Po dhe për që ta në keshin, Kosovart në keshin, të në heret, e s'kini. S'kini asë qësh me shkru, asë qësh me lidzu, asë nuk po din njëri mi mësu, asë. Në pështetë një shtetni të Gjermania, kështu të gjuha Gjermane. Edhe nësë kemi ditë, jemi më shtetë të Shqipëria, kështu të shkrimtarë të Shqipërisë. Po, që? Një me ju s'kini shkup në kjesh, e që bilem? Jo, nësë kemi që me kjesh. Që ti po më kalzan muhe për historinë e Zvicrës. Allal të koftë, po lidzoj ke shumë. Po jo shumë. Ato këtu, sa kam kohë, të është... Po dhe? 8 nënorë punë, ja gab Ligime tjera familjare, tash edhe... Po, ajo kuptohet. Ti a ki mendue na, më rritem në fund të emisionit, a ki menu në isan në ashta parasi orë në emision, si pëtën me veta, me kalcua, nej, me sash për shikusta? Po jo, diqka, ka marrë me atë, se qka kërkohet për juve, ma shumë, ka marrë dhe si... Si demel pak ka marrë. Jo si demel heq, që e gitarën me vjeti. Pra, nej, une të falenderoj shumë për ardhjen, për kohën, për biseden, edhe ti do është me kënu edhe një kohë shqip. Po, nëse, dani, nëse. Po, une, pra, nej, i përshëndes shikuest, se doj mingu edhe kohën e Fatmirit, si për në kënan shqip, ju falenderoj si e keni lëshu televizionin edhe shikuesve ju uraj një mbrëmje të bukur edhe jalshoj Fatmirit. Po, qysh i përmendëm në ato rock bandet e vjetra edhe unë kam vendos një kong të aty në rock bandet e vjetra të grupit 403. Bashat vokalistin, atë frontmanin e një që disa vite edhe personalisht, një është grupë shumë i mirë, unë jëmë rritë me muzikën e tyne, e do të mënohëna me kënu, do të thotë, normal, a i ka shumë zotë bukur, o shumë i këngëtar i mirë, a i Hektor Gjurgjali, po e kënojnë atë, si e kënojnë shpik, si në atë kuptimin e hobbit, natyrisht që nuk e kënojnë mirë, po mënohëna. Normal. Faleminderit, deri javën tjetër. Pash në jetën time, si në mjegull, a thua ndra mbaroj, a jo shkoj. A do të kthehet, më mbeten disa letra, dhe portreti i saj, grafik e thjesht, e zakonshme, por e bukur. A thua do të kthehet, pyes vetën dhe s'kam përgjegje. Hija në mur,
Për plot lagështi më thot se mbeta në vetmi. A thua do të kthehet, pyes veten dhe s'kam përgjegje. Hija në mur për plot lagështi më thot se mbeta në vetmi. Më vjen të qaj nga i nati, kur e di se një dit do t'a harroj. Kërkoj pak qetësi, ju lutëm heshtëni, s'më nevojiten fjalët e kota. Jo, a thua do të kthehet, pyes veten dhe s'kam përgjegje. U shua lampa, pra vetëm jam, a gojdita përgjegje s'kam. A thua do të kthehet, pyes veten dhe s'kam përgjegje. U shua lampa, pra vetëm jam, a gojdita përgjegje s'kam. Thank you.